Një betejë ligjore ka nisur mes SPAK-ut dhe gjykatës së posaçme për hetimin e burimit të pasurive të Sali Berishës dhe Ilir Metës, nëse kanë përfituar nga vjedhje thesarit të shtetit gjatë razirave të 97-s, ngjarje për të cilën dy politikanët kanë akuzuar njëri tjetrin. Prokuroria e SPAK-ut, Manjola Kajana, ka ankimuar në gjykatën e apelit vendimin e gjykatës së posaçme të shkallës së parë që urdhëron SPAK-un të hetoj pasurinë e Metës dhe Berishës, nëse është deklaruar si pas ligjit dhe nëse ka apo jo, lidhje me vjedhjen e 280 kg arë në tunelet e sigurisë lartë në Krab. Në shtator të vitit 2022, avokati Idait Beqiri referoi në SPAK një kallëzim penal ndaj Sali Berishës dhe Ilir Metës si organizator dhe përfitues të vjedhjes së fluoririt të shtetit.